Një zjarr i madh ka rënë pasdites në kryesorit të premte në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur tek ish konvikti i shkollës industriale në lagjin Kires të qytetit të Shkodrës. Një zjarr i përmasave të mëdha ka rënë në ish konviktin e shkollës veterinere këtu në lagjin Kires të Shkodrës, ku mendohet se 10 familje të cilët banojnë në këtë godinë kanë mbetur tashmë pas tre. Shkak dyshohet i zjarrit ka qenë rrjeti amortizuar. Si pasoj e këti rjetit e të amortizuar, është kaktur dhe shkedi elektrike që ka djegur pëthuj se plëtsisht dhe e ka shkëthyre në të pabanushme. Ta është më 10 familje mbeten në qilë të hapur dhe të pastre, ndërko që zjarfikset po punojnë për të shuar plëtsisht zjarin, duke qenë se zjarit tashmë është i lokalizuar. Fat njërësisht brenda banesave nuk ka pasur asnjë njeri, ndërsa shkaki zjarit raportohet se ka qenë një shkëndi elektrike për shkëtërit amortizuar.